shikues të Saranda Televizion, juftoj të ndisht një edicionin informativ për ditën e sotme. Vion puna për shtrimin e rrugëve me shtres asfaltike në fshatin Zar. Në fshatin Zar të bashkisë Konispol, vion puna për rikonstruksionin e rrugëve të brëndshme. Gjatë ditës e sotme është hedhur edhe shtresa e parë asfaltike. Në ditët e vijim, puna do të vijojë duke hedhur edhe shtresa të tjera asfaltike, duke kompletuar kështu rrugët që është mjaft e domosdoshme për banorët e njësisë administrative Zar. Shkruan në një postim kryebashkiaku i Konispolit Shoaib Beqiri në faqen e tij të bashkisë Konispol, duke publikuar edhe fotografitë gjatë këtyre punimeve. Me rastin e ditës ndërkombëtare të rinis, të rinj të fresh të lvin, kanë organizuar një aksion për mbjelljen e pemëve. Të rinj të fresh të lvin, me kryetarin e saj Izet Cilaj, kanë ndërmarrë një aksion për mbjelljen e pemësh në ditën e kombëtare të rinis, gëzuar ditën e rinis. Liria është një pemë me shumë rënja, ai që mbjell një pemë, mbjell një shpresë. Ne vendosëm të festonim kështu, shkruhet në faqen e fresh të delvinës, duke publikuar edhe fotografit. Zëdhënësja e re e Partisë Demokratike, Pamela Meto, ka dalë në një konferencë për mediat në lidhje me rishikimin e planit të përgjithshëm vendor. Bashkia Sarandë po kryen një tjetër nismë korruptive. Sipas informacioneve, Bashkia Moniste po kryen rishikimin e planit të përgjithshëm vendor. Një çështje kaq e rëndësishme për qytetin dhe qytetarët e Sarandës. U trajtua pa transparencë në një takim të fshehtë, pa prezencën e qytetarëve dhe të medias. Vetëm me disa miqë të kryebashkiakut dhe klanit të tij mafioz. I kërkojmë bashkisë të sqaroj qytetarët e Sarandës pse ka një emergjencë për të ndryshuar planin e përgjithshëm vendor. Çfarë planesh ka dhe pse po e realizon studimin, interesat e kujt mbroni, të qytetarëve apo të oligarkëve? Pse asnjë transparencë për qytetarët dhe mediat nga kryebashkiaku për këtë veprim mafioz? Zoti Gurma, qytetarët presin sqarin nga ana juaj, përse vetëm pas 2 vitesh, ju doni të ndryshoni prap planin e përgjithshëm vendor. Faleminderit. Kryetari i Partisë Demokratike ka uruar të gjithë rinj me rastin e 8 vjetorit të ditës së rinis. Dua të uroj sot, në ditën e demokracisë, të gjithë rinin, rinin e asaj kohe, rinin e sotshme, të gjithë demokratët, madje gjithë popullin shqiptar, gëzuar këtë ditë të veçantë dhe një ditë krenarie për gjithë ne. Fjalët e para të asaj dite ishin liri, demokraci, Shqipëria si gjithë Europa, një kërkesë, një mision i parë realizuar akoma që po bëjmë gjithçka, është do ditë më tepër për ta realizuar. Është Partia Demokratike, si qishtë në ato ditë, i njëti organizim që po bën për pjeket madhështore me liderin ton, Zotin Lëvizin Basha, për të quar Shqipërinë në Evropë. Kjo qeveri i ka ditët numëruara, 25 prilli do t'jetë dita ku do t'japi llogari, dita ku do t'mari përgjigjen nga qytetarët shqiptar për premtimet e pambajtura, për mos realizimet, por dhe për përvecimet apo vjetit ka bërë në këto 7 vjet, 8 vjet qeverisje. I bëjthirje gjithë qytetarëve të Sarandës, gjithë rinis, t'i bashkohen programi Partisë Demokratike për të realizuar këtë ëndër. Është misioni jon, është detyra jon, për të realizuar largimin e Edi Ramës nga pushteti, është detyrim për të kthyer Shqipërinë në normalitet. Me përpjekjen tonë të bashkuar, do të bëjmë realitet të gjë, do të kthejmë shpresën të shqiptarët. Gëzuar, urime më të mira për gjithë shqiptarët, urime më të mira për rinin. Faleminderit. Gjatë mbrëmjes së djeshme në qafën e Llogaras kanë rënë rreshjet e para të dëborës, kalimi në këtë rrugë nuk mund të bëhet pa zinxhir. Mbrëmjen e djeshme ka rënë dëbora e parë në Llogara. Momentalisht po punohet për hapjen e rrugës. Lëvizja e mjeteve në qafën e Llogaras bëhet vetëm me gomat e dimrit. Po punohet që situata të jetë drejt normalizimit për lëvizjen e mjeteve në këtë aks rrugor.
teleshikues, erdhëm në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.